Mirëmbrëma të nderuar shikues dhe mirë se erdhët në review. Unë jam Greta Topiana dhe sot do kemi mundësi që të ndjekim të gjitha zhvillimet politike. Ka kaluar një muaj nga protesta e cila po zhvillohet ditë pas dite në një marshim i cili nis prej zonës së sheshit Skënderbej e drejt kryeministrisë, teksa dita e nesërme, data 4 korrik, është paralajmëruar që do të jetë një datë e cila do të rikthejë diasporën sërish në shesh. Ka disa kuptime në fakt të cilat lidhen me dy simbolika me pavarësinë e Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe me ditëlindjen e Zotit Rama, ndërkohë që është paralajmëruar një protestë masive, sikur si u thash, organizuar dhe një pjesëmarrje të lartë nga diaspora. Këto janë pamjet e drejt për drejta të protestës së sotme, e cila ka nisur prej pak minutash. Qytetarët janë vendosur në zonën përballë kryeministrisë, në bulevard. Shohim që elementet e kësaj proteste vazhdojnë të jenë po të njëjtat, në kuptimin që podiumi improvisuar vazhdon të jetë aty, ku qytetarët marrin her pas here mikrofonin për të bërtitur kauzat e tyre, ndërkohë që flamuri kuqezi, flamuri i Shtetet Bashkuara të Amerikës, flamuri i Bashkimit Evropian po ashtu nuk mungon në këtë protestë. Kolegu im Ardit Hoxha do ketë mundësi ta përditësoj për gjitha të dhënat dhe më pas do ndalemi për të folur pak edhe për zgjedhjet në Partinë Demokratike. Më thoni pak regjia nëse Arditin e kemi gati, ndërkohë ndjekim pak çfarë është duke ndodhur në këtë protestë dhe sapo kolegu im Ardit Hoxha të jetë gati, do kemi mundësi që të ndalemi në zhvillimet e mëtejshme të kësaj proteste. Populli i thjesht, ne e bojmë këtë qeveri, jo ato i 120 kriminalet aty, që si e me njëni tjetrin, bojnë atë njojnë e Tomi Qerit, edhe kujtojnë se avrin popullin, po të shngrit populli i kom, të shngrit populli, e do të rëzoj populli, edhe di kush është arma më e fort është që kjo protest vazhdojë. Për nat, pse do thoni se e ka marrë vesh ambasada amerikane, e ka marrë vesh Amerika, CNN, e ka marrë vesh Anglia, e ka marrë vesh Kanadaja. Protesta duhet vazhdojnë. Dalim këtu edhe 2, edhe 3, edhe 4 muaj, prishim punë tona, se ky edhe ato shokët e vetë kanë bërtik. Ky edhe ato që kanë qenë 35 vite në qeveri, që kanë qenë fëmijë e janë po burë, edhe akoma shoh mjerim në vendin tim. Më vjen keq mërzitën ku kaloj rrugën e vendin tim, se kam mjerim. Shumë faleminderit. Diaspora është me ne, diaspora është me ne, diaspora është me ne, diaspora është me ne, diaspora është me ne. Përshëndetje të gjithë qytetarëve dhe pjesëmarrës në protestë. Unë jam një pensionist i vjedhur 100% me ligji 7.703, po nuk jam vjedhur vetëm unë. Është vjedhur një popull i tërë. 70% e popullit kanë këtë fat që i mohohet puna nga ky shtet kriminal, nga ky shtet parti-shtet, ku gjitha forcat politike, të majta të djathta, të reja të vjetra, janë kundra ligjit 7.703 dhe kanë falsifikuar ligjit dhe e përdorin sistemin kompjuterik dhe i mohojnë punën shqiptarëve. Kur dokumentat Jemi live duke ndjekur protestën e cila sikur se thash dhe në hyrje ka kaluar një muaj nga ku po organizohet në 2 zonat kryesore të Tiranës, pra nis nga zona e Skënderbej dhe më pas në zonën e kryeministrisë në bulevard, ndërkaq që protestuesit pasi sigurisht shohim gjithçka që është duke ndodhur aty, bëjnë edhe marshimin e tyre në zona të ndryshme të Tiranës. Por për të mësuar më shumë detaje të kësaj proteste, e cila në fakt ka orarin e saj zyrtar orën 19:00, orari i saj shtyhet për shkak të kushteve klimaterike dhe tashmë me sa kuptoj është momenti zyrtarisht ku gjithë qytetarët janë mbledhur, ata që sigurisht duan të protestojnë, janë mbledhur në zonën përpara bulevardit. Kolegu im përballë kryeministrisë pra në bulevard, kolegu im Ardit Hoxha do të na përditësoj për detajet e fundit, për simbolika, detajet e reja, përditësimet e kësaj dite të rëndësishme, po ashtu ndoshta nëse ka arritur të kuptojë diçka nga çfarë do të ndodhë nesër, një protestë e cila është konsideruar që do jetë goxha masive. Ardit, fjala për ty.
Mirëmbrëma, Greta, është dita ose nata më saktë e 34 e protestës së radhasi që zhvillohet në kryeqytet. Sigurisht pjesëmarrja në këtë ditë natë 34 nuk është ndoshta ajo që kemi parë në 2 javët e para, por është një lloj proteste nxemje për atë që pritet të shohim nesër, një protestë që është lajmëruar dhe njoftuar si kombëtare me pjesëmarrjen e qytetarëve, protestuesve nga gjithë vendi, por gjithashtu edhe shqiptarëve nga diaspora, të cilët të paktën sipas asaj që kemi parë në rrjetet sociale dhe njoftimet të ndryshme që janë shpërndar, pritet që të vinë sërish masivisht për t'u bashkuar kësaj proteste të paprecedente tashmë që ka hyrë në historinë e pluralizmit shqiptar, si ndoshta protesta e vetme qytetare kaq masive dhe kaq konsistente, pra që tashmë ka hyrë në muajin e dytë të zhvillimit e saj të përditshëm. Protesta sot, Greta, nisi sigurisht përveç interpretimit dhe këndimit të himnit kombëtar në zë nga të gjithë protestuesit, edhe me një kërkesë, me një peticion nga folësi i parë, i cili kërkoi lirimin e protestuesve të cilët mbahen në qelit e paraburgimit që prej ditës së djeshme kur dhe u zhvillua protesta përballë parlamentit, proteste e cila në fakt ashtu sikur se e kemi ndjekur dhe përcjell drejt për së drejti në ekranin e Euronews Albania, u shoqërua me disa përplasje, tensione dhe akte dhune, qoftë kjo nga ana e protestuesve që gjuan të kërkuar sensibilizimin dhe bashkimin edhe të qytetarëve të tjerë të kryeqytetit. Sigurisht unë theksova edhe pak më parë që dita e nesërme pritet të jetë një sfidë, një test i rëndësishëm për ecurinë e kësaj proteste, duke nisur që nga pjesëmarrja, por edhe nga mesazhet që ne do të ndjekim dhe do të përcjellim. Pra, nëse do të arrihet përsëritet ajo e shtunë e para 2 javëve ku pothuajse gjithë bulevardi duke nisur nga sheshi Skënderbej edhe deri afër sheshit Nën Tereza ishte i mbushur me qytetarë, me protestues, të cilët qëndruan për gati 3 orë përballë kryeministrisë, madje duke bërë dhe atë rrethimin simbolik i cili u shpërnda në pothuajse të gjitha mediat botërore si një akt qëndrese dhe akt i fortë demonstrativ i protestuesve për atë që kanë kërkesën kryesore, pra kërkesa për dorëheqjen e kryeministrit Rama, për krijimin e një qeverie teknike dhe më pas të përgatitet vendi për të shkuar në një proces zgjedhor të parakohshëm, një proces i cili sipas tyre do të ndryshonte pothuajse tërësisht gjithë klasën politike në vend. Por gjithsesi mbetet për të parë protesta e ditës së nesërme, Greta, pa dashur të kalojmë qoftë në eufori apo as në pesimizëm, por thjesht në një raportim korrekt të asaj që është paralajmëruar nga organizatorët, të cilët e kanë cilësuar atë si ndoshta një protestë që do të jetë më e madhja. Do e shohim këtë nëse do të përsëritet e shtuna e para 2 javëve, apo ndoshta mund të shkohet dhe më tej, apo ndoshta protesta mund të ketë shkuar tashmë drejt një faze të re që është ndoshta më kompakte në pjesëmarrje, por njësoj e vendosur në kërkesat dhe ato pikat të cilat janë përcaktuar tashmë dhe përsëriten çdo natë nga të gjithë folësit që janë kërkesat plotësimit cilave do të çonin në mbylljen apo në pushimin e kësaj proteste, e cila sido që të shkojë dhe çfarë do lloj rezultati që të prodhojë deri në fund të saj do të mbetet, pra do të hyjë në historinë e pluralizmit politik shqiptar, sepse e theksova, nuk ka pasur dhe nuk ka ndodhur në këto 35 vite të pluralizmit politik në Shqipëri që një protestë ketë qenë kaq masive me këtë lloj kohëzgjatje dhe më kryesorja e pa organizuar nga asnjë forcë politike, të cilat veç se janë bashkuar e kanë mbështetur, por nuk janë ato në epicendrën e organizimit të protestës. Her pas here ka dhe thirrje simbolike, Greta, sikurse ajo që është duke u dëgjuar në këto momente nuk e di nëse arrit të dallohet në sfond, por është kjo lloj thirrje. Është një thirrje e cila udhëhiqet nga një fëmijë
i cili bashkohet, pra janë në këto lloj momentesh të cilët në një farë mënyrë bëjnë dhe më të bukur protestën dhe e dallojnë, e veçojnë nga çdo lloj proteste tjetër që neve kemi parë në të gjitha qeverisjet e ndryshme të këtyre 35 viteve pluralizëm politik. Pra, ka fëmijë, ka njerëz, qytetarë të thjeshtë që dalin me familjet e tyre për ato kërkesa të cilat janë shpallur. Ashtu sikur se kemi parë edhe në të gjitha netët e mëparshme, skenari apo itinerari pritet të jetë i njëjtë, pas marshimit që është bërë nga sheshi Skënderbej drejt këtij lokacioni në bulevard, pra mes kryeministrisë dhe kryesisë së kuvendit, protestuesit do të bëjnë më tej një marshim, por që ashtu sikur se kemi parë mbrëm edhe një natë më herët, është më i shkurtër nga ai që shikonim në javën e parë të protestës. Sigurisht refleksion edhe ndoshta ai lodhjes fizike të protestuesve, por edhe i temperaturave të larta, sepse paralelisht me lodhjen, pra në faktin që protesta është futur në muajin e dytë tashmë, dhe nuk e ndihmon shumë protestën edhe temperaturat e larta që gjatë javës së fundit në kryeqytet kanë qenë pothuajse temperatura sahariane që kanë kaluar deri në 40 gradë Celsius dhe po ashtu kanë qenë të larta edhe gjatë orëve të mbrëmjes. Po Greta. Ardit, të falenderoj shumë për gjitha detajet, do kemi mundësi ashtu sikur se the edhe ti vetë, ta ndjekim dhe nesër se çfarë do ndodh, por sigurisht ne mund të komentojmë gjithçka që është paralajmëruar nga ana atyre të cilat janë duke koordinuar këtë protestë. Dëgjojmë sërish ndoshta pak më vonë në rast do ketë zhvillime të tjera dhe sigurisht do jemi gjatë gjithë kohës në përditësim të gjitha detajeve të cilat na vijnë edhe nga kjo protestë, teksa shohim që protesta në këto momente, pra që jemi duke ndjekur, është mbushur zona e bulevardit, shohim që moment pas momenti qytetarët marrin mikrofonin për të bërtitur kauzat e tyre, ashtu sikur se tha dhe Arditi, është një protestë qytetare gjithëpërfshirëse, pak më përpara dëgjuam një vajzë të Vockël, e cila edhe ajo në mënyrën e saj simbolike bëri thirrjen për të bashkuar kësaj proteste, ndërkohë ne kemi shumë për të biseduar, jo vetëm për këtë protestë, por dhe për zhvillimet e fundit politike. Çfarë tronditje, lëvizje i ka dhënë kjo protestë edhe partive politike. Nëse ditë më përpara në fakt pata mundi të shohim zhvillimet në Partinë Socialiste, zhvillimet e fundit, përpos edhe trazirave të ndodhura përpara kuvendit, kemi dhe zhvillimet e tjera në kampin demokratëve, në Partinë Demokratike. Ndërkohë, është ora 20:47 minuta dhe protesta vazhdon, kështu që do kemi mundësi ta ndjekim hap pas hapi, dua t'ju prezantoj ndërkohë edhe me të ftuarit me cilët do kemi mundësi të ndalemi për të gjitha analizat dhe zhvillimet e fundit politike shumë të rëndësishme po ashtu. Po e nis me Iliana Kuçana, faleminderit shumë që je bashkuar në studio me ne për të diskutuar gjitha zhvillimet politike, sidomos dhe në PD. Iliana pedagoge, antare e Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike, po ashtu hodhe një hap për në kryesi, por do ndalemi për të folur më tej. Faleminderit që sot me mua, edhe me të ftuarit. Andon Kume, profesor, faleminderit shumë, kënaqësi si gjithmonë të kem në studio. Faleminderit juve. Arber Hitaj, kolegu im, gazetar, Arber, kënaqësi po ashtu, presim për pak sekonda, minuta. Uroj që t'jetë sekonda, se unë kështu nuk e ve minuta, se duket shumë larg. Edhe zotin Kreshnik Çollaku, ish deputet, për ta patur në bisedë edhe për t'i diskutuar të gjitha. Më lejoni zotrin ta nis me Kuçanën, duke qenë se e thash, kemi patur zhvillime të shumta, por nuk e disa të lidhura, por çfarë impakti ka patur kjo protestë, por do kemi mundësi të diskutojmë të gjitha së bashku. Unë teksa bëra edhe prezantimin tuaj, ndash disa nga elementet përveç aktivizmit edhe punës tuaj si pedagoge, po ashtu keni prej vitesh një kontribut gjatë në Partinë Demokratike. Ditën e mërkur, Partia Demokratike kishte zgjedhje për strukturën e kryesisë, pra për emrat e rinj të kryesisë, ku edhe ju vetë kandidua dhe përpara se të kandidonit, me sa pash kishit bërë edhe një postim në rrjetet sociale, më lini t'ju citoj dhe më pas do ndalim në detaje për të më dhënë edhe ju mua. Zonja Kuçana shkruan në rrjetin e saj social Facebook: sot Partia Demokratike është përballë një zgjedhje e cila shkon për të emrave, është një zgjedhje në drejtim politik të saj për të ardhmen e Shqipërisë. Kryesia e Partisë Demokratike duhet përbëhet nga njerëz me fibër politike, me vizion, me mendim pavarur, të pashantazhueshëm dhe të aftë të përballojnë presionin. Nëse synojmë të rindërtojmë shtetin, na duhen shtet formues dhe burra e gra shteti. Kjo lista me emrat, ndihmoni pak regjia, me emrat e rinj të kryesisë së Partisë Demokratike i përmbush
këto element që keni shkruar në postimin tuaj të Facebookut? Atëherë më lejoni që t'i falenderoj demokratët për gjithë mbështetjen se jam 3 herë zgjedhur antare e Këshillit Kombëtar, ku duhet themi është organi më i lartë i Partisë Demokratike, por më lejoni ta falenderoj edhe kryetarin e Partisë Demokratike për propozimin e emrit tim për antare kryesia. Patjetër është një vlerësim i jashtëzakonshëm mes grave dhe njerëzve të cilët patjetër që në atë list ka risi, patjetër që në atë list ka gra dhe burra të cilët mund t'i dalin përballë Edi Ramës, sepse përballë, pra këtu kemi të bëjmë me një parti politike. Partia Demokratike është parti politike, pavarësisht pakënaqësive, pavarësisht hatërmbetjeve, pavarësisht nëse do mund të kishte dhe do mund të kishte një listë më të mirë, patjetër, për kryesin, unë mendoj që Partia Demokratike mbetet një parti e cila është parti e mendimit e lirë, është një parti e mendimit ndryshe nga Partia Socialiste që nuk është parti, po është një grup i strukturuar kriminal. Më lejoni t'ju them, kur kam parasysh fibrën politike dhe në statusin ku unë kam cituar emra të cilët kanë pas peshë politike. Bujar Nishani, Arben Imami, Tomor Dosti. Pra më lejoni e të tjerë se nuk po futëm në emra të cilët patjetër që jo vetëm se kanë pas fibrë politike, kanë pas mendim politik, por kryesia e Partisë Demokratike duhet të ketë njerëz të cilët përfaqësojnë mendim politik, përfaqësojnë kauza politike, po mbi të gjitha do duhet që Partia Demokratike të ketë ata qendrëstarë që do duhet të qëndrojë përballë Edi Ramës, të jenë të pashantazhueshëm. Dhe pse them këtë? Patjetër që është shumë e rëndësishme dhe është vlerësim shumë i madh ti jesh antar i kryesisë, por unë mendoj që gjithë secili prej tyre që është ulur sot dhe është aty në kryesinë e Partisë Demokratike do duhet ta kuptojë që ajo është përgjegjësi dhe në opozitë çdo funksion dhe çdo pozicion është përgjegjësi. Dhe mendoj që pas 4 viteve gjithë secili prej tyre duke uruar suksese ta kryejnë me shumë përgjegjësi misionin, se nuk është thjesht karrige, por është mision. Ju urojmë edhe ne suksese, ndërkohë duke falenderuar edhe zotin Çollako që na është bashkuar, ju prezantova thash për pak sekonda, isha brenda parashikimit tim. Po edhe unë ndjes për vonesën, po duke qenë se vi më larg edhe pak. Faleminderit që erdhe. E nisëm me zonjën Kuçana, faktikisht e nisëm fillimisht me protestën, teksa dam disa detaje se çfarë është duke ndodhur atje. Pas meje, ashtu sikur se ndoqet edhe në plan të plot, është ndarë në 3 grupime. Në fakt e ka ndarë Partia Demokratike, ne kemi ndarë vizualisht për ju. Listën e grave, të burrave dhe të rinjve të cilët janë fitues për kryesin e Partisë Demokratike, e cila sigurisht moment pas momenti që sa herë Partia Demokratike në fakt ka zgjedhje, sill dhe një lloj debati apo një lloj diskutimi. Para se të ndalem te zotrin zonja Kuçana dhe do doja edhe një mendim më shumë personal apo një reflektim lidhur edhe me kandidaturën tuaj. Ju garuat edhe në këto zgjedhje për strukturën e kryesisë. U zhgënjyet nga rezultati që nuk arritet të shkoni për te fitoni? Jo, nuk jam e zhgënjur. Politika është maraton, nuk është sprint për ata që e kuptojnë. Patjetër që procesi ka pas disa probleme të cilat i kemi adresuar dhe po bëhet një analizë në Partinë Demokratike ku do diskutohet në forumet e Partisë Demokratike dhe pasi të diskutohet në forumet e Partisë Demokratike, patjetër që do t'ja u bëjmë me dije dhe demokratëve. Kur flas edhe media zbestoj apo do t'rregojmë diçka më shumë çfarë ka ndodhur? Atëherë, më lejoni t'ju them që procedura për shkak janë probleme thelbësore që kanë të bëjnë që me Këshillin Kombëtar, të cilat janë adresuar edhe kryetarit, por një grup i cili e do Partinë Demokratike fituese, por nuk e do thjesht për karrige, do t'i adresojë dhe ditët në vazhdim edhe zhvillimet të tjera ku bëhet fjalë për Partinë Demokratike dhe jo për emra. Për procesin? Po patjetër që për procesin, por më lejoni t'ju them që është shumë thelbësore dhe gjithçka që ka të bëjë me demokratët dhe gjithçka që ka të bëjë me demokracinë, unë kam qenë dhe do të jem gjithmonë misionare për demokracinë, sepse nëse Partia Demokratike është sot opozita, po nesër do duhet të jetë alternativa qeverisëse dhe do duhet që të kthej shtetin, se sot nuk ka shtet, do duhet të bëj shtet, do duhet që patjetër në radhë të parë të mbaj përgjegjësi për gjithçka personale. Dhe më lejoni t'ju them që pavarësisht ju
e lexuat statusin tim, dhe sa mirë që ai status është para se të publikohen emrat, unë e kam marrë vesh në sallë që isha kandidate për kryesin, e falenderoj thash edhe një herë kryetarin e Partisë Demokratike për vlerësimin, por më lejoni t'ju them që unë nuk jam pjesë e konjunkturave, pra ju e dini, unë jam një politikane terreni, jam një politikane e cila jam me qytetarët, sesa duke harxuar kohën për të zënë një karrige në Partinë Demokratike apo duke bërë konjunktura brenda Partisë Demokratike. Arber, të marrë një koment, duke qenë se ti ke ndjekur, dëgjove çfarë tha dhe zonja Kuçana, nuk e zauroj shumë, po përderisa tha që nuk dua, sigurisht nuk duam të japim lajmin pa e diskutuar fillimisht brenda Partisë Demokratike, unë pavarësisht që tentova ti marrë një informacion. Shiko, unë e kam të paqartë. Është elementi protestit që na solli këtë listë, ka shumë emra të rinë. Unë e kam të paqartë kriteret si janë bërë për zgjedhjet. Do me thënë, kriteri ka qenë dalja me rezultatet larta në zgjedhjet e kaluara, ka qenë spikatja në jetën publike, njerëz që kanë bërë beteja të forta, nga gjithë ata emra me përjashtime. A ndihmoni edhe një herë gjë, lutem me një herë emrat që po komenton Arbri? Shikoj zotin Fisnik Qosja që është është një person i cili ka bërë beteja politike dhe ka fituar. Për pos edhe pozicionin që ka në ndërsa pjesa tjetër nuk më thot gjë. Zoti Dorteliti ka vlerësim maksimal sepse ka bërë beteja në Këshillin Bashkiak të Tiranës. Zoti Ervin Minarolli është një organizator i mirë brenda Partisë Demokratike, bën sens. Nuk më jep asnjë gjë për shembull zoti Gjingjoni, nuk e di si kush ka qenë kriteri që kanë votuar. Nuk e di Fation Bathorja, emrat që nuk më japin ndonjë gjë, Ranca Hoxha. Kandidate nëse gabojnë për deputete? Okej, mund të japi diçka zonja Zhulali që ka bërë beteja debate publike. Zonja Grimshi gjithashtu ka qenë aktive, por zonja Ditë Harxhi për shembull nuk e kam parë të bëjnë një gjë të paktën në publik, pra nuk jam i qartë. Vjen nga kryesia e kaluar, pra si emër. Nuk jam i qartë kriteri që është bërë për zgjedhja dhe përse ka qenë 60% kriterit janë zonja. Pra nuk duhet të jetë a priori. Mund ta pyesësh ndoshta Ilirianën me që është e brendshme e PD-s. Jo, e di, po me që është sipërfaqësuese ne nuk e pyesim dot. Jo, sipërfaqësuese pse ka një informacion më të brendshëm se si bëhet. Më lejoni vetëm të komentoj diçka për zonjën Harxhi. Futet në figura që vlerësoj më shumë, pra personalisht, për betejat politike që ka bërë. Zonja Harxhi është një politikane. Beteja publike, se personale kam respekt për gjithë do ta them beteja që ka bërë brenda Partisë Demokratike, qoftë për statutin, qoftë për beteja që kanë pas të bëjnë me demokracinë e brendshme brenda PD-s. Për mua futet tek gratë e cila mendoj që është vërtet politikane, është nga ato të cilat kanë bajë gjithmonë qëndrime, është e kujdesshme në artikulimin publik. Mendoj që zonja Harxhi është ndër gratë e cila në gjykimin tim, dhe po e them publikisht e kam votuar, po e them publikisht që e kam votuar, sepse e vlerësoj. Patjetër që zonja Zhulali ka bërë beteja dhe vlerësoj. Po, ka qenë aktive, nuk po them, edhe ka qenë në zgjedhje, zonja Grimci ka qenë në beteja kudo, po themi ka qenë, por patjetër që ti jesh pjesë e kryesisë, patjetër që unë do doja që të kishte emra të fortë politik, të kishte njerëz të cilët kanë bajt peshë të madhe publike. Do t'jem fitus, unë nuk shikoj njëri përveç zotit Qosja, që dhe atë e kanë zgjedhur se mos ikën Ervin Saliani. Gjingjoni është fitus. Që t'jemi realist. Gjingjoni është fitus sepse ka marrë gjithë ato vota. E kanë zgjedhur edhe Ilir Mehmetin e kanë zgjedhur se mos ikën tek zoti Saliani, pra, shiko... I kanë zgjedhur në kryesi thuan që mos largohen. Pa tjetër, ma tani, që t'jemi realist. Ma nuk besoj që ka qenë ky kriteri për t'i mbajtur, se nuk është e gjitha, shiko, do t'jemi realist. Është e gjitha një pjesë zëvendësimi i një kryesie të vjetër me besnik, me zëvendësimin e një kryesie të re me besnik. Dakor, se duhet ta shpërndaj. Vetëm më lejoni t'ju them, vetëm shkurtimisht. Gjingjoni është deputet i listës hapur, që do të thotë vjen nga vota jashtë listës së sigurt. Ilir Mehmeti ka maksimizuar vota jashtë listës, po themi të sigurt, dhe mendoj që politikanët bën vota, të bëjnë beteja, dhe besoj që janë emra të cilët në të vërtetë e meritojnë. Ajo çka ajo shumë pak për ata. Nëse do mendimin tim ata janë zgjedhur për shembull Ilir Mehmeti, zgjedhur atje për të mos qenë kandidat për sekretar përgjithshëm ose sekretariat. Tani do t'i themi gjërat, Ervin Minarolli ose Dorian Teliti janë vënë aty që të mos synojnë një gjë më të rëndësishme. Tani mendoj unë. Besoj se Dorian Teliti i bën nder Partisë Demokratike në beteja, në formimin që ka. Unë e vlerësova vetë, po tani po them arsye. Një koment
për çfarë kemi ndjekur për gjatë këtyre 2 ditëve të fundit? Atyr Hoxha, do më lejoni t'ju them që Atyr Hoxha ka bërë beteja në bashkinë e Vlorës dhe është një nga antarët e Këshillit Bashkiak që ka spikatur për beteja që ka bërë në bashkinë e Vlorës dhe në problematikën. Nisur nga fakti që kjo është kryesia e Partisë Demokratike dhe presupozohet që në kryesinë e një force politike do jenë emrat spikatur të asaj force politike, me të cilët neve na është vrarë veshi, ose të paktën na është vrarë veshi për shumë kohësh. Dhe kjo listë nuk është e tillë. Çka do të thotë që kjo listë ka element të cilët janë kontribues të spikatur të Partisë Demokratike, ka element të cilët mund të kenë bërë betejat e tyre brenda Partisë Demokratike dhe mund të kenë dhe ato, le të themi, kotacione të larta të tyre, por që nuk njihen shumë në publik. Ke ndonjëri prej tyre që nuk e kisha hasur si emra? Nuk e kam fare për emra. Ideja është kjo, ne me vërtet duam të shikojmë në një parti, në kryesinë e partisë, vetëm emra që ne njohim. Po jo të gjithë do të njohim ne. Dhe kjo është një listë me të rinj. Po nëse nuk e njohin as gazetarët është pak, se ne nuk jemi ne. Me shumë zonja të reja, dhe kjo është ajo çka ne kemi thënë këtu mbasi u bën zgjedhjet për kryetar të Partisë Demokratike, u bëi referendumi për kryetarin e Partisë Demokratike dhe unë thashë shikoni Berisha mbasi të mbylli këtë proces zgjedhor, ai do të rigjenerojë partinë dhe do të përfshijë emra të rinj, të cilët nuk kanë qenë kaq shumë të reklamuar në parti. Pse? Sepse emrat që kanë qenë shumë të reklamuar në parti, janë dhe ata emra që ne sot i akuzojmë që kanë gjithë të vite që janë opozit, që nuk arrin dot ta sjellin Partinë Demokratike në pushtet. Kjo është një ndryshim radikal që Berisha ka bërë duke ruajtur. Radikal avash pak? Jo radikal, sepse janë emra të rinj, për shumë janë emra të rinj. Do t'ju pyes sa radikal është se do ju sill pak listën çfarë ka ndodhur në kryesinë. Nga sekretariat në kryesi. Po aty do t'i gjejë, nuk do t'i marrë nga Zoti Çollaku. Po i ke emra. Dakor, po s'është radikal. Se këto emra kanë një problem se shkaktojnë debate dhe pastaj. Radikal çfarë mendon ti që ti marrë nga rruga e ndryshim do ishte ndryshim i madh me njerëz të cilët kanë dhënë kontribut, por nuk kanë qenë struktura. Jo, shiko. Kjo është kryesia e Partisë Demokratike. Keni ngecur te fjala radikale? Nuk mund, po më heqim fjalën radikale mëse nuk ka problem. Ndryshim atëherë. Shiko, nuk mund të kërkosh në kryesinë e një partie të marrësh militant të partisë të cilat s'kan qenë në struktura drejtuese, pa absolutisht jo. Ajo është me karrierë shkohet aty në fundit. Dhe ndërkohë, kjo listë ka njerëz të cilët, unë po e pranoj, ka njerëz të cilët nuk janë kaq shumë gjatë të sprovuar. Por pse? Sepse ata që janë shumë gjatë të sprovuar tashmë kanë krijuar dhe një imazh qartë, edhe publike dhe politike. Zoti Çollaku, një mendim për gjithë shka që ka ndodhur për gjatë tyre 2 ditëve në PD. Më lejoni të jap disa mendime, sepse para njëherë kam një histori të gjatë në PD në të gjitha këto betejë dhe brendshme, herë mirë, herë keq, edhe për shkak se jam pak më në distancë, për shkak të angazhimit tim në Kosovë. Si thot Nietzsche, në rast se do të shohësh fushën, do të gjitesh në mal, ose po të njohësh malin, do të bëhesh në fushë. Kjo një lloj distancë relative, fizike, në fakt, ma ka dhënë një lloj. Për mendimin tim, të gjitha këto debate janë debate pa sens, janë vetëm për të shtyrë debatet e ditës. Pse? Ndjes. Shikoni. Ajo është një listë e propozuar nga kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha. Është lista e tij se si e mendon të drejtojë Partinë Demokratike. Sali Berisha është njeriu më i mbështetur, më i votuar nga antarësia e sotme e Partisë Demokratike. Pra, është sikur të thuash një njeriu në shtëpinë e vet, pse e vendos kështu, pse mobilon kështu apartamentin, pse e vë televizorin këtej, pse e vë kulturën atij. Është e drejtë e tij, ka dhënë ato njerëz, ka bërë atë zgjedhje. Këtu un kam vetëm një kuriozitet, më thënë, dhe një qëndrim tim. Një pjesë të tyre i njoh shumë mirë, emrat që përmendëm këtu janë emra absolutisht që kam dhe miq. Ka një pjesë që nuk i njoh fare. Nuk i njeh fare apo nuk i njoh fare. Dhe mendoj që janë një pjesë që detyra e parë politike ose publike jo, por partijake është antari i kryesisë Partisë Demokratike. Që unë e vlerësoj, siç jam mësuar unë ta ndjer karrierën partijake, që kam filluar nga antari thjesht i seksionit, pastaj kryetari i seksionit, pastaj grup seksionit, pastaj kryetari i degës, pastaj këshillit kombëtar, me shumë luftra, pastaj i kryesisë. Por mua më është dashur një karrierë 20 vite, me gabime me të mira me të këqija, 20 vite punë që të ri, antari i kryesisë është kulmi i karrierës politike, partijake. Pastaj bie vetëm ti je kryetar. Si ti bëhet aty ka njerëz që detyrën e parë kanë në parti e kanë antar kryesie.
është një eksperiment e guzimshëm i Berishës. Gen Z, gjenerata Z. Në bazë precedentit, nuk kemi precedente, por nuk ka pas precedente të mira në katapultime. Njeriu më i katapultuar në historinë e Partisë Demokratike ka qenë Lulzim Basha. Nga njëri se njihte partinë, ministër, drejtori kryetari i KOP-it, pastaj kryetar partie. Dhe unë mendoj, nga ana cilësore, Lulzim Basha ishte njëri shumë i formuar, shkolluar jashtë, aktiv, njohës gjuhësh, njohës diplomacisë, gjitha parametrat njerëzor formimit i kishte. Çfarë i defektoi në vlerësimin tim, duke qenë se edhe kam njohur afër realisht Lulzim Bashës. I defektoi mosnjohja e ADN-s të Partisë Demokratike. Gabimet e tij burun pikërisht sepse ja njohu Partinë Demokratike vetëm kur u largua prej saj. Ai nuk diti të mat sentimentin e brendshëm të njerëzve. Dhe askush i katapultuar, sa do i vlefshëm cilësisht apo jo, nuk diskutoj vlerën. Po askush i katapultuar, kurse ka provuar të jetën e seksionit, vështirësinë e militantit, betejën elektorale, kë ke krah, kë s'ke krah, si trahtohesh, si të godasin. Pra kur je jeton në lëkurën tënde, jetën e partisë, ti nuk mund të jesh në fuqinë të marrësh vendime që të menaxhosh partinë. Ju them një rast, unë kam shumë mike dhe respektoj shumë kryetaren e re të Këshillit Kombëtar. Julia Emiri. Shumë jashtëzakonisht e kam njohur në ato përreth të teatrit, njëri shumë aktiv publik. Artiste figurë edhe për ne, do që asociojmë që e lidhë në Partinë Demokratike. Por pozicioni kryetarit të Këshillit Kombëtar, pozicioni jashtëzakonisht delikat dhe duhet të ketë autoritet partijak shumë të fortë. Ka qenë Paloka. Mund të ketë shumë njerëz që kritikojnë Palokën për ashtu e s'ka fituar këtu, s'ka fituar atje. Por Edi Paloka ka qenë njeri me nerv politik. Dhe në rastin u do të kishte nervin politik Edi Paloka, një moment krucial në përplasjen e Partinë Demokratike, ju kujtohet për shkak të Palokës u bë kongresi në stadium e jo në sallë. Dhe ai solli drejtojoi rrugën e zhvillimit të Partinë Demokratike. Por çfarë momenti ishte ai? Ishte momenti që kryetari i Këshillit Kombëtar i tha kryetarit të partisë stop. S'pranoj që kërkon. Pra tregon integritet politik. Ka njerëz që thonë bëri gabim, ka njerëz që thonë bëri mirë, nuk ka rëndësi, unë kam tek fuqia, autoritet. Është politikan. Pra është politikan, ka nervi, njeh dhe them që nga për gjithë këta që e kanë detyrën e parë partijake, antar kryesie, është eksperiment shumë i fortë. Ju uroj shumë sukses. Ke ndonjë këshill në këtë fazë apo në shtetën time ku do të kërkojnë ta kenë me këshilla në aktivitet e kam, por që ky është një eksperiment i guzimshëm i Berishës. E para, e dyta. Dhe këtu pastaj lidhe me një që jo thash, nuk është pa drejt të merremi, sepse në fakt është vendimi i tij, ka mbështetjen maksimale, besim maksimal, ai e zgjedh ekipin e vet. Sukses apo dështim është e tij. Në vlerësimin tim, duke lexuar këtë kryesi, mendoj një përjashtim, por fare të vogël. Unë mendoj që zoti Berisha e ka dhënë zgjidhje dilemës të dy rrugëve ku do të pozicionohet Partia Demokratike. Dy ishin rrugët. Partia Demokratike, forca shtëpia e gjithë opozitës, fronti madh opozitar, pra forca që pritshmërinë ose si unë e doja apo si e kam dashur do e ndroja që të përmbysë vetme, të bashkojë gjithë opozitën të përmbysë vetme Edi Ramën, apo një forcë që konsolidon një rol solid në opozitë, që është një blok kryesor opozitar, por e vetme nuk mjafton për të përmbysur Edi Ramën. Unë mendoj që zoti Berisha ka zgjedhur këtë dytë. Unë, me sa e njoh, asnjë nga elementet, apo nuk kanë rëndësi emrat personal, po konjunktura politike e këtyre njerëzve, asnjë nuk prodhon, nuk prit askush të prodhoj një vot më shumë për PD-n se sa votat që garanton Sali Berisha. 500.000 vota i ka Sali Berisha. Dhe unë mendoj që zoti Berisha është përpjekur me këtë kryesi, me këtë rrugë që bëhet PD-n, të konsolidojë këtë blok opozitar jashtëzakonisht të fuqishëm, por të pamjaftueshëm për pushtetin. Unë mendoj që kjo kryesi dhe me sa duket ky aks ku zoti Berisha ka zgjedhur ta drejtojë sot PD-n, imponon një situatë re opozitare. Sepse opozitës tani më që të jetë fituese në pushtet, i duhen të paktën edhe 400.000 vota të tjera nga ato që siguron Berisha. 500.000 ka Berisha plus minus në çdo kohë. Çështja është që PD si mungojnë një 120-150 që shpërndajnë këto partitë e vogla, pa sukses për shkak formulës, por janë vota jashtë PD-je, dhe rreth një 180.000 vota që mendohet janë të abstenuesit e PD-s, që për shkak të konflikteve brendshme, largimeve nuk zgjedhin të shkojnë të votojnë. Këto dy blloqe duhet të thisen në opozitë që të vinë në pushtet. Në rast se do të kishte zgjedhur PD-ja të ishte shtëpia e gjithë këtij bloku, unë mendoj formula më e suksesshme me garantë do të ishte fraksionet brenda Partisë Demokratike. Një njeri që është kundër Berishës ose i mendon kundër nga Berisha, por është demokrat,
duhet të ndihet pjesë e PD-s. Një njeri që nuk është as me Berishën, po as me këta që kundërshtojnë, por prapë është demokrat nuk voton, duhet të ndihet antari i Partisë Demokratike. Dhe pse mendon ndryshe? Dhe mendoj që modeli i fraksioneve brenda partisë do të bënte të mundur bashkë ekzistencën e gjithë këtyre grupeve, dhe sigurisht duke njohur dhe shumicën e antarësisë votës dhe mbështetjes së antarësisë. Berisha ka qenë i këtij mendimi deri para 2 vitesh. Me sa duket zhgënjimet, jo për fajt ti, pjesa e madhe, po dhe për fajt tjerë, për gjithësi tjerëve, e kanë demotivuar nga kjo gjë. Por kjo nuk ka rëndësi. Unë mendoj që çfarë zoti Berisha ka zgjedhur është konsolidoj një detashment votash të sigurta, të mobilizoj një kategori mbështetësish të tij, të bindur brenda Partisë Demokratike. Pyetja dhe sfida që shtrohet opozitës është respekt për këtë rikompozim. Reformatim, rigenerim? Është një reformatim në disa elemente i guximshëm, për mendimin tim, jo dashë këto emra që për të parë marrin detyrën antar kurrisie, pa qenë asnjëherë dhe antari i seksionit thjesht, por kjo është guximi i Berishës. Realisht ja uroj sukses. Por kjo pastaj imponon një situatë tjetër opozitare, sepse ajo thash ky blok, kjo rrugë mban një Parti Demokratike garantuese të votës Berishës për 500.000 vota, por ne bindu që kjo e mban. Por çështja është që i mbetet pyetjes tjetër, çfarë ndodh me blloqet e tjera. Dhe këtu duhet ndryshuar fjalën e fundit e lashtë. Dhe këtu unë mendoj që ka nevojë për një reflektim edhe nga qëndrimi i PD-s, ka shi tjerëve, por edhe nga qëndrimi i tjerëve ka shi PD-s. Pra mundet të vazhdohet të bashkëtohet në linjë paralele dhe në synim bashkëpunues, por duhet ndalet më ky agresiviteti i subjekteve të reja kundra PD-s apo ndonjëherë dhe i PD-s kundra subjekteve të reja. Sepse kjo nuk ndihmon opozitën në qëllimin final. Se zoti Veçollaku në fakt bëri një analizë lidhur dhe nga eksperienca e tij dhe në vazhdim. Lista e kandidatëve për deputetët 2013-s me listën e kandidatëve për deputetët 2025-s dhe ato çka ne tham, është po njëjti grup që humbi në 2013-ën, që riparaqiten në 2025-ën. Se PD-ja u kritikua që thanë në listat të mbyllura la po të njëjtet. Absolutisht, pra këtë po themi. Emra dhe të listat e hapura la këta të rinj. Dhe kemi qenë kur kemi diskutuar, dhe unë kam shprehur mendimin tim që Berisha pas rizgjedhjes së tij, rikonfirmimit të tij si kryetari i Partisë Demokratike, do duhet së s'bën të riformatoj Partinë Demokratike dhe të rifusi energji të reja, të fusi energji të reja. A janë energji të reja? Prit një sekond. Të fusi energji të reja në këtë parti, pa absolutisht janë energji të reja, energji të reja të cilave u jepet shansi të krijojnë leadershipin e ri të Partisë Demokratike. Po mirë, Partia Demokratike ka një forum rinor. Si mund të krijohet? A ka vazhdon të është aktiv? Jo, unë di që ka, po është aktive kanë fjalë. Ka një herë ky debati e reja apo reformimi i politikës i referohet përgjithsisht në mënyrë thjesht vetëm moshës. Jo, prandaj pyetja unë nuk e reformon dot për shkak. Madje njëri në nuk e di se ke jetë partiake. Nuk kanë këtë rrugtim, jo, nuk kam jetë partiake, por nuk kanë këtë rrugtim. Më lejo të tregoj nga eksperjenca ime partiake. Një i ri 20 vjeç, le të ketë mbaruar Harvardin. Kur ti nuk ke një background politik aty brenda Partisë Demokratike, në debat me militantin, me kryesin të thonë, ti ke mbyll gojën më shumë se ti ke ardhje. Neve jemi vrarë aty me komisionerë. Pra, është një lloj handikapi mungesa e eksperiencës partiake. Edhe se të paragjykojmë, por se të realisht, ty do të njohësh një mikrobot tjetër që është funksionon brenda partisë. Dhe unë mendoj që sado emërtëri, apo ekselent në format, nuk kam në kundërshtim me këtë gjë, por që nuk ka, ose ka në eksperiment indin politik, dhe unë them çfarë i mungon PD-s, PD-ja 2 herë ka qenë suksesshëm në historinë e politike. Një në 92-shi, që ishte fronti i të gjithëve, dhe në 2005. Çfarë bëri Sali Berisha në 2005? Mori, vuri në krah kundërshtarët politik, po jo, këta që shajnë Facebook, kundërshtarët politik në platforma dhe në aktivitet, me grind politike më të ashpër kundra tij. Imamin, Pashkon, Cekën, filloi zgjedhjet. Tani, nëse ti je një djalë i ri që ke mbaruar Harvardin dhe vjen këtu vetëm të bësh karrierë dhe kupton se për të bërë karrierë këtu brenda duhet të jesh vetëm dakord me kryetarin, ti nuk i sjell asgjë të re politikës. Pra njerëz që nuk kanë kurajon, nuk e di, do të shohim. Të thonë një herë, more kështu nuk bëhet, kjo është gabim. Dhe unë të dua të mirën, se të them është gabim, nuk të dua të keqen. T'ju them një shembull. Kur kam filluar, më falni, ndjen se bëj shumë personale. Fillova më ftoi presidenti Osmani si këshilltar pranë saj. Bisedën e parë që kam bërë me te kam thënë, shiko, ne jemi prej kohës bashkëpunëtor. Më kërkon këtu të them ke gjithmonë të drejtë, apo më kërkon që kur mendoj që gabim, them shiko, jo, kjo është gabim. Dhe më ka thënë, nëse më thua gjithmonë ke drejtë, nuk e marr qafë. Sepse një këshilltar, një antar i kursis duhet për të thënë shikoni, dhe kjo nuk shkon. Sepse ti ndihmon kryetarin kështu. Nga të gjitha emrat e ri, unë nuk kam asnjë rekord publik. Kërkojeni.
që të paktën në një çështje të Partisë Demokratike të kenë thënë një mendimin e tyre. Që ne mendojmë që kështu nuk bëhet. A i kthemi pak tabelës me emra? Zonja këtu ka disa debate publikisht, ta thënë kjo më pëlqen, kjo më pëlqen. Po pra, Po sa që që të temë cilët për ndjekin për ju them, në këtë listë se janë ndarë në 3 pjesë, janë burrat, gratë dhe të rinj. Një qendrim publik të dikujt që thotë unë jam 4-5 emrave. Po jo, më janë shumë, 2-3. Po ka disa reagime. Që ka një mendim kritik, më kritik, nuk po them kundërshtar. Po më që për një çështje PD-s, zoti Qosja, për një çështje PD-s unë mendoj ndryshe. Edhe zoti Ali Mehmeti ka qenë unë them që PD-ja nuk reformohet. PD-ja ka nevojë që të mbajë brenda edhe gjë me figura të reja politike që nga jashtë, figura të reja të rritën brenda PD-s. Edhe sfidona. Për mungesë timash në kokë, por për fuqinë për të thënë mendimet e tyre dhe kur ato kundërshtojnë një qendrim zyrtar. Sepse ajo e mban energjike një parti. Kur jetë i ri dhe thua dakord për gjithçka. Zotë Kuçani kemi krah, zotë Çollaku, mori pjesë në këto zgjedhje të kryesisë dhe si ka mundësi që nuk arritën demokratët. Jo, si ka mundësi që demokratët nuk e kuptuan atëherë që e morën si rast personal. Sepse ju thashë gjë. Për të votuar për kryesinë, se kjo gjë vlerësohet. Sepse çfarë unë mendoj, Zoti Berisha ka zgjedhur, Zoti Berisha ka qenë i aftë të ndjek dy rrugët, se ka dhënë prova që ka ditur të mbajë afër dhe kundërshtar, por të mbajë partinë dhe me njerëzit e bindur. Ky është një mobilizim i njerëzve të bindur drejt një linje zyrtare. Që garanton një 500.000 vota në dies të fundit. Garanton një forum votash, por është pa mjaftueshëm për të përmbysur vetëm mazhorancën. Atëherë, patjetër që unë futëm në njerëzit që kam qenë për hapjen e Partisë Demokratike. Se mora emrin tuaj më shumë për ta bërë më thjesht për ata që po na ndjekin. Kur flasim për hapjen e Partisë Demokratike, nuk themi ti marrim nga rruga dhe ti bëjmë antar kryesia. E dashur, unë jam 3 mandate, zotëri e dini, antare Këshillit Kombëtar që me Lul Bashën, dhe është hera e parë që garoj për antare kryesie, mandati 3 për antare Këshillit Kombëtar. Dhe unë mendoj që jo vetëm në politikë, por kudo do duhet ngjitur shkallët një nga një. Pse e them këtë gjë? Unë këtë e them çdo ditë studentëve të mi. Politika është ndryshe, dashur, komplet. Pra ti mund të jesh pedagog shumë i mirë, ti mund të jesh mjek shumë i mirë, por politika është një arenë sfidash, është një arenë nervash, është një arenë durimi mbi të gjitha, por mbi të gjitha duhet kesh kurajo për të përballë edhe me kundërshtarin politik, por her pas here edhe kur mendon ndryshe brenda forcës tënde politike, po jo për të qenë kritike, po për të përmirësuar forcën tënde politike. Dhe unë mendoj që gjithë secili ka një kritik për forcën e vetë politike që i bën më mirë Partisë Demokratike për ta bërë më të mirë Partinë Demokratike, unë mendoj që kjo i bën mirë, jo vetëm partisë, por edhe shoqërisë. Dhe mendoj që sot ka ardhur momenti që për burra dhe për gra, të cilët politikën nuk e shohin si një vend pune apo si një karrige për të marrë një rrogë në fund të muajit. Unë mendoj që politika është mision, është vokacion i brendshëm, kush se ka për së brendshmi nuk shkëlqen. Sa antar kryesie, më fal, po të bëj pyetje mban mend nga kryesia të kaluara të Partisë Demokratike. Ja do të ndihmoj unë. Më fal. Jo ti lexosh. Unë e mbaj mend se sot kam bërë grafika, sa prej tyre, jo, më fal, sa prej tyre kanë spikatur në jetën e tyre publike, në betejat e tyre publike. Që të bësh politik do duhet të bësh beteja. Dhe unë mendoj që politika nuk është për këdo. A shkojmë pak të lista e gjendëm ndihmoni pak me listën e kryesisë së shkuar, pra atë çfarë ka qenë dhe kjo është e reja, çfarë ka ndryshuar. Po. Kjo është lista për ju që po na ndiqni, e ndarë në 2 pjesa për ta kuptuar që është ndarë në ex officio edhe antarë të zgjedhur. Ata cilët janë deputetët cilët janë gjithë pra. Kryetar të komisioneve apo edhe në kryetar të komisioneve. Që automatikisht janë pjesë e saj. Që do jenë edhe në kryesinë tjetër. Kurse antarët e zgjedhur janë të lidhur me atë çfarë pra me listën të cilën ndoqën pak më përpara. Pra nuk është risi, se ka qenë. Po mi ka, edhe Harxhi është, dakor. Ka disa që kanë qenë dhe janë prapë. Floriana Garo, Josefina Topalli nuk është. Zoti Zhupa jo, Strazimiri jo. Hajdar Mata e ka qenë është. Mima jo. Nuk e di tash. Bozdo jo, Qirici jo. Kolliçi, okej, sepse është pjesë e kryetar komisioni para më. Po nuk e lidhë kjo gjë, më u thash këtë gjë. Mbani mend në këtë rekorde. Jo, e solla edhe për ta parë për gjëra të cilat janë duke na ndjekur lart. Po, politik patjetër. Por në këtë jetën e brendshme politike, a për shembull siç është rasti i zonjës Kaunti.
ka patur momentum, publikisht unë e kam ndjekur, mendon që kjo është gabim që nuk shkon. A gjeni në këtë kryesinë e re apo të vjetër në rekorde publike? Pra, ore, nuk po them ndryshe, po them kritik. Kur ajo për ta bërë një kritik, nuk je politikan kur më thuan kafe, kjo që bë Berisha, nuk shkon dhe pse shkon në mbledhje dhe thua po jam dakord me çfarë thua. Po nuk shkon kjo që mos i bën dëm edhe vetes edhe e partisë. Dhe në rast se kjo është një mënyrë komode për të bërë karrierë, okay, por do mund të mbrim në situatën që do na duhet prapë mas 4 vjetësh të nxjerrim emra se të s'do më mend askush. Arbër, po kjo është sfida dhe basti. Mendon çfarë kam ndikur në reagimet e fundit pas e daljes së listës, ka qenë një lloj pra Partia Demokratike është krenuar me faktin që ka emra shumë të rinj, emra nga gjenerata Z. Mendojnë që edhe partia ndjes protesta, me cila ka marrë edhe emërtimin si protesta e gjeneratës Z, i ka dhënë një lloj presioni Partisë Demokratike për të dhënë një lloj oferte në kryesi? Me kaq jo. Ndoshta tek Këshilli Kombëtar ose tek elemente të tjerë, ndoshta, po me kaq nuk shikoj. Kemi sekretariatet javës që vjen. Për mua, domethënë, është ndruar një pjesë të besuarve të vjetër me një grup të besuarish të rinj. Pra nuk shikoj asnjë gjë të re dhe nuk shikoj asnjë risi. Ta thash, një pjesë e emrave kanë qenë, një pjesë e emrave janë aty dhe janë njerëz të cilët nuk kanë bërë asnjë kritik me përjashtime të vogla. Si thash, zoti Ali Mehmeti që ka qenë kritik her pas here, zoti Qosja kur ka patur gjëra për të thënë, ndërsa pjesa tjetër pastaj nuk më japin asnjë gjë jashtë partisë. Pra kjo është një listë e cila i flet vetëm militantit të Partisë Demokratike. Pra kjo është një listë që nuk i flet asnjë gjë opinionit publik, neve që jemi elektorat gri ose asgjë, pra nuk ta plotëson atë kërkesën që kemi bërë pas në studi që Partia Demokratike duhet të rigjenerohet. Absolutisht. Pra po them, kjo është çështja e zgjedhjes. Unë thash, dy rrugët kanë qenë, PD-ja të ripropozohet publikut si një front i të gjithë shtëpia të gjithëve, ose PD-ja propozohet publikut si pjesa që përfaqëson anëtarët e Partisë Demokratike dhe është produkti që jep 40 mandate në parlament, ka 500.000 vota. Kjo është një zgjedhje. Nuk e di sa do jenë sigurta me këto lëvizje që po ndodhin me protestat e tjera. Kjo pastaj tjetër gjë. Po them rrugët që po ndiqen. Se po marrim sigurt do jetë. Kjo imponon që pjesa tjetër e opozitës duhet ta kuptojë këtë gjendje. Është protesta në krah. Po doja ndjes. E mban këtë pjesën fanatike të mbledhur. Kjo e mban të mbledhur veç. Por mungojnë akoma dhe i raq. Zoti Kuma? Unë mendoj që Berisha me këtë përzgjedhje i hap rrugën të rive në parti, bën një rigjenerim të partisë dhe ky është vetëm hapi i parë për të krijuar një leadership të ri të Partisë Demokratike. Kështu i gjykoj unë, nëse do të vazhdoj kështu, është një zgjedhje pozitive që ai ka bërë. Pra nuk është thjesht për të ruajtur vetëm votat, 500.000 vota që i ka Sali Berisha të vetat personale më. Nuk i ka Partia Demokratike me voton Berisha. Të janë vota që gjithmonë ka votu Berisha. Dhe kur thot Berisha votoni Bashën, votonin Bashën. Kur të thot Berisha votoni X-in, votojnë X-in ata. Sepse janë të bindur në Berishës. Dhe kjo është skena politike në Shqipëri. Nuk e ndryshojmë dot ne këtë. Kështu është populli shqiptar, kështu voton. Ka socialistë që ta dini ju, që nuk votojnë. Do të votoni edhe Sali Berishën po të ishte kryetari i Partisë Socialiste. Se s'ke çfarë bësh më kështu është të bërë. Kjo është ai po e rigjeneron këtë çështje. Po fut një restorim. Thuajse gjithë votat thonë. Po fut djem dhe vajza të reja të pasprovuar shumë, ata kanë një lloj jete politike, po kishte vajza dhe djem të rinj të sprovuar. Po i provuan pra këta ja ku i ke të gjithë ata. Po sa tyr pra nuk ka një lidhje të mesme sipasisht. Pra ose këta ose ata të cilët i ka, nuk është se janë, është Ilir Ali Mehmeti që është një nga politikanët me vlerë. Pra kombinimi thoni është i mirë. Pra ekziston kombinimi i brezave dhe përvojave politike. Ndryshe dëgjoj, këta të rinë si do futen këta në partinë politike se nuk ta hapin rrugë të mirë. Po tani se na formulloi fillimisht edhe pse ka ka formullë. Unë jam bërë antar i kryesisë PD-s, Partisë Demokratike. Unë jam themelues i PD-s. Unë jam bërë antar i kryesisë PD-s mbas 25 vitesh. Po dakor shumë mirë. Si do hap ka rrugë se do thojë unë Sali Berishës, jam PD po bërë antar kryesie? Jo, unë gjykoj kështu, Partia Demokratike ka nevojë të rigjenerohet, të dalin me fytyra të reja. Këto fytyra të reja do presin falsifikohet që dalin. Jo, Berisha ka menduar që do të nxjerrin më shpejt se sa fitura partisë është 50. Më lejoni t'ju them që nuk mbyllet partia. Brenda Partisë Demokratike ka edhe emra të tjerë të cilët mund të ishin. Jo, kanë edhe janë zgjedhjet në javën tjetër janë. Punon që do marrësh. Atëherë javës tjetër ne do të kemi zgjedhjet do shikojmë edhe për sekretariatet. Për sekretariatet.
A do kemi figura të reja apo jo? Ajo çka është më rëndësishme është kupola e Partisë Demokratike që nga sekretari i përgjithshëm tek nënkryetarët, po, unë guxoj, jam nga ato që guxoj ta them. Leadershipi. Nëse flasim për ripërtëritje, do duhet ta fillojmë nga sekretari i përgjithshëm dhe deri tek cili do sekretariat. Po, jam krejt, po, nuk kam asgjë, unë e vlerësoj zotin Noka, unë e vlerësoj zotin Noka dhe e kam mik zotin Noka, por nëse flasim për ripërtëritje do duhet që nga sekretari i përgjithshëm deri te sekretariatet poshtë. Po pse të bëjmë bërdatma, pse s'thoni duhet nga kryetari e poshtë, tani, se po vim bërdatma. Është vendim, e kam marrë vendim. Tani po flasim të ndrohen të gjithë përveç kryetarit. Po, dhe zgjidhësh Arbër Bashkë që ai është votuar për kryetar partie, tash ne diskutojmë. Por kjo është dëshirë. Po është votuar nga demokratët. Si rregullojnë shpirtin? Është dëshirë opinioni publik. Jo, më çfun ka opinioni publik brenda shtëpisë time, more. Se votojnë. Atë kanë votuar demokratët. Por na po them pra, kjo parti e ka ndarë mendjen të marr 500.000 vota e Sali Berishës. Kjo nuk është dramë, këta këtë po thonë. Po jo, është dramë për vendin, po s'është dramë për ata. Dramë për vendin, ke zgjedhje tjera. Ata ndihen mirë. Ke zgjedhje tjera, more, riorganizoj, jo të marrësh për PD një ditën. Tani. Është punë e tij se çfarë zgjedh. Unë mendoj se Berishën duan, ato do mbajnë. Unë si njëri mos ta pastaj që humbëm zgjedhjet, ky është problemi. Unë si njëri investuar në Partinë Demokratike, por edhe Niku familjarisht investuar në Partinë Demokratike, duam që Partia Demokratike të jetë alternativë qeverisëse dhe të vinë pushtet dhe të bëjë shtet. E dëgjoj Forca Arbri. Pikërisht ja do t'i përgjigjem. Por patjetër që ka zgjidhje të ndërmjetme për të thithur elektoratin ngri. Partia Demokratike do duhet të prezantojë një forum intelektualesh, mendimi, po ka nevojë për një forum mendimi politik, ka nevojë për një forum të gjerë studentor për të shpëtuar Shqipërinë. Pra ka plot zgjidhje Partia Demokratike për të krijuar organe të ndërmjetme që të thithi votën ngri, që gjithë secili prej tyre që nuk voton të gjejë të ngjashmën e tij aty pranë Partisë Demokratike, ndoshta edhe diku ndërmjet Partisë Demokratike dhe po themi Shqipërisë, por të jetë aty për ta sjellë Partinë Demokratike në pushtet në mënyrë që të shpëtojë Shqipërinë. Por unë mendoj që ky është një moment shumë i rëndësishëm dhe mendoj që jo vetëm Partia Demokratike do duhet të lexojë sheshin. Unë personalisht, si njëri që jam çdo ditë në shesh, dhe ju gazetarja më keni parë aty prezent, si ju kam parë dhe ju në protest, unë si njëri që jam prej ditës parë në shesh, unë e lexoj më së qarti sheshin dhe do dua që partia ime ta lexoj qartë sheshin, të jetë aty në shesh me qytetarët, të jemi në mbrojtje të qytetarëve, Partia Demokratike të bëjë një rezolut për 5 kërkesat e qytetarëve, po, ne jemi Partia Demokratike, ne jemi partia opozitare më e madhe. Ne nuk jemi parti deklaratash publike, ne jemi parti që bëjmë akte politike dhe do duhet të bëjmë akte të forta politike për Shqipërinë në këtë moment. Po. Dhe do duhet që partia, do duhet që deputetet e Partisë Demokratike të futen në grevurie. Nëse flasim për shpëtimin e Shqipërisë, do duhet që deputetet e Partisë Demokratike, nëse nuk janë për karrigën e tyre personale, por tregojnë që janë për interesin e demokratëve dhe më të gjerë se demokratëve do duhet të futen në grevurie. Grevurie? Po, në grevurie. Grevurie është çështje vendim personal, me thënë drejtën. Ju thoni ngujim brenda parlamentit. Unë jam për ngujim fizik. Ta hajt pipo të ri brenda sallës. Të bllokohet parlamenti fizikisht brenda. Nuk rrihen njerëzit jashtë e ne deputetë e PD-s marrin ikën në vrap. Të ngujojmë brenda sallës derisa Rama të jap dorëheqjen. Nuk janë për grevurie. Shëndetin jeta nuk e meriton drama. Por që këta të bllokohet salla parlamentit derisa protestat të jetë reagim nga deputetët. Të deputetët që i kanë votuar 500.000 demokratë do duhet të reagojnë në këtë moment. Bëjmë diçka zonja Kuçana dhe zotrin, duke lënë pak disa pamje nga protesta e cila është duke u zhvilluar në këtë moment që flasim, është ora 21:27 minuta, protesta në ditën e saj të 34, do bëjmë një shkëputje shumë të shkurtër publicitare, pak sekonda publicitet dhe më pas rikthehemi edhe për skenarin të PD-s.